Po shkona? Po, po shkoj zemër, po ke bakit ftyrë, sukur me shku në luft, qa pe baka shmadhe, unë gjithmonë jem shku, po shkoj! Ani zemër veç më së më haro, shkru në i herë. Po jo, bre, po ko t'haroj ti, mos tanin, nuk t'haroj kur t'shkruj, t'thiri, plus ka me t'abli një dhurat, një palë syze, të bijuteria bërë, mos tanin, mos tanin. Ani, unë e thiri nonën edhe dalë, sonte. Okej, okay, ani, shkote nona, ti rizit, mos tanin, hajde. Zemër. Urdo. Po, mos... Ka me marrë mali shumë për ti. Po e di, bre, po... A ti shka pori krejt, pori? Jo, zemër, jo, qysh me hu punën, a je budal ti shko. Shko në punë, shko. Po atër më shkoj, pra, po shkoj, më se pa ka shmodhe. Ani. Ko me këtë që kem mytën. Kthena! Zemër, hajde se shkoj kë katunari. Po, shkoj, hajde. Ajnan! Qa bo? Ajnan, po shkon. Se harrova telefonin. Ani, qau, shini! Oh. Oh, kë katunari, kë katunari, e kësh pas harru telefonin. Hajde, zemër, më së vëno, hajde. Hajde, hajde, hajde. A, sigur, si qka? Sigur. Krejt? Krejt. Po bje? Ljot. Po jekën? Zamër. Për qafëm, për uje mikrofonin se t'kaset. O, zamër. O, zamër. O, zamër. O, në ozashtot të mlonë katë po. Në ozashtot? A po. Kë e ki u nozën? A. Qëllin u nozën? O, që jam e veju ma si matu mu noza, shpin, zamër. U noza? Unoza? Ja unoz. Ja që të zove komë. O, që të... Qëto? Qëto? O, më bëse që gluha për i nata me. Më bëse për i nata që gluha për i nata. Ua! Zamër? A je mirë? Po më rëvesh ma gjuvë nozën të marë që të... Se më apene, ja mirë është më donë. Qështë kam? Mirë. Ja, ja, ku? Hajde, pina, kaj vanë. Hajde, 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 hajde. Në kajva një herë të sigure që të vanë bini. O, hajde se sigur të është e pinaka një vanë qëtë. Në sigur, sigur. Hu, hasë në zhega. Pote? Gëzuar. Zamër? Pol? A krejt për një herë e pina? Jeme reduktime, shumë nële që tutaj ka paka pake qëllë. Nërë kanë që... Zemër, jeve si ngojta, ngojta, zemër për morë më shpete, këgja është fërtu zhegjita, e thash, hajt, opa, fate. A ne? Apo bëna i san? Ma vu në këmë. Qere bre? Qeve si shpirt? Qere bre vetla si bashkim familjar? Këqërë, në bëpo i mirë është. Këqërë janë i gojen si trusti pensionali. Qërë, bre, të e mirë është. Qërë, bre, si zëkitunës. Qërë, bre, vesh që në hunën si diftesë shkollës mesme. Zemër. Po? A di që më kujtue? Kaj mojta, pak jem është tu edhe për lukëthi kur që është mirë, që ta është bëbaki edhe... Ngëm! A po të kujtoj taj Livalli, me shumë lulle. Po? Aj Livalli me shumë lulle. Aha. E ti e konë dhe lullet matë mirë në qatë Livalli. Falem dirë. A kështë e për nështë, për nështë. Zemër, a të kujtoj ty aj Livalli që o konë hala, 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 ma i madhë. Ja, heq. Mërë aj Livalli madhë? A po aj Livalli madhë, po aj Livalli që shtë kujtoj? E dhe që e në konë do kuaj të kaliru? Po, ta në O, ti e konë kali ma i madhë atë. Apo bojna në i sanë.
Ai vepër për tana? Po, një vepër. Zamërë me vepër atë kumë kryo shkollë të mesë, për në në roman hi, drejtë në trauna hi une. Nga një dhe, hajde, që fa romanin? Ha? Romanin? Hajde, kalëzo ma romanin. Se sot t'i kuri mor desha me t'ani. Ma se ne zhe t'i me zamër. Hai. A ve që kash dhe në botëja? Jo, dhe dhe shka t'eter. Hajde. Që vishit? Se dy të bukra unë i ka, o, ju shok të mi, se unë i dua shumë ato, i kam si sy të di. Nije ku t'i pinat, e para më është nona, e dy të vash më jeti. Se të dyja të mira jeni, ju kam të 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 të. Nalu, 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 nalu. A veç e ka që din me bo? Jo, zamër, që që di? E taj nga kona që të këk djem, ani nga qika, qika të rrë. Rapa, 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 rapa. Nalu, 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 nalu. Nalu, nalu, psa me thonë që? Po shkoj. Ku? Në vece! Shkru me amnin. Aj, vece, i njëri shkonë në kur të në zëraj, qa me potër? Dita? Kush e ti? Unë jam pronari i shtëpisë, po ti kush je? Unë jam pronari i kësaj gruas këtu. Pronari i gruas tema? Jo, jo, gruas tonë je, gruas këtu që i banën. Po kje gruja që i banën këtu është gruja jeme? Po dhe është me hajë, për hajë, kur e martu? Ha, po hajë faqë. Ku është gruja jeme? Vecej. Sirre! Ha? Sirre! Po se rëndashtu? Sirre! Se rëndashtu? Kami sirre. E kum dhej që ty me knosh, au. Që shë pata me gruja jote? Vjolta. Unë e të razamër gjithë. O, falë. Sirre. Po të redisht pak të me. O, vjë. A me thëmë e... Vjosa! He, bre! Qa jë të bu? Po qa bën jërin vëci? I presoj qa po t'i lot, që krejhet. Qa jë të bu, fër? Oooo, shurën jëm të bu, bre! Aj, vjos! He, bre, he! O, se di ti kush ordh, se e kështë bodhe të dhëtë kokën! Po, kush është ardhë, bre, kush ka pas më ardhë, kush është ardhë? Kebra, ardhë, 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 ardhë. Këmë thirë mërë këtë mjështë, shumë parë e kove të funit mërë. Përshkaj, au, pa që shtu të harru dhe aeroplanin paska ikë përshta këtheva ona? Uuuu, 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 uuuu.